and gentlemen, welcome to Why Not Show. Përshëndetje, ne jemi vlogeret më të famshme në Shqipëri. Më të Ana dhe Zana. Zana, unë vi nga Korça edhe jam Zana. Ne unë vi për Fieri, po jemi të martuara në Korçë dhe jemi të dyja kunata dhe duhemi si motra. Sot neve vlogeret e famshme do bëjmë një supë me varin e lumit. Pashtu vajta i thash farmacistit moj, pashtu i thash me jep një var lumë, thash që do varin e lumit, i thash mu ka bëvesta se vija me luanin e lumë, thash mi varë të brek, mi bënd të flamurë. Shtu dhe ja, kësia ka me luanin saj. Ne kemi zgjidhjen për të gjitha ju vajza dhe gra, keni probleme me vjerën, apo me vjerën që s'u le të dalit të takoni dashnorin. Edhe kurin do njerën. E atere, e kemi edhru pullën një që thoni, ja po zjen, kjo këtu shikojeni. Ja, shikojeni, shikojeni mirë. Po në fakt sa valium didhim, unë me ndoj një kile. Një gjysë. Më ka thënë Luani për të ardhur, po më tha... Qa ta më jura? Që do vinë në shpi se na do nasjedhin nga këto palaska, se vetëm kjo do këtë palaska, ja ka prura jo, Talanka, nga Italia, se kemi atë kunatën flamosi, e një që si rëndë një pikës në bjenë, në mua Luani shkret më dha, shiti hekra, na tha, ose talët a i me neve më. Ja japim një, dy, tre erë, na bleu një palaska. Tani, kjo tua ti se të ndërpres moj në tina, edhe una bashkë, dua të thejmë se nuk më kanë shkrojtër vetëm si ti kokolosi më vjerat, po më kanë shkrojtër edhe për burat në njerës. Edhe e ku i lëvizet grave këshu në njerës, si ti ven burat në gjumë. Neve këtë supën e kemi për këto vjerat që do t'i vendosin në gjumë dhe do bjem Luanit. E kështu ingredientet janë 500 gram pull me salmonel, një kile gjys valjumë, edhe ca kokra u rirën e kopatë të shpija idhni. E ketë kokolosur. Moj, ha, më thuaj. Në Instagram? Në shikon Landi. Ua, Landi. Po jemi në loqë, në vlog në. E atje jemoj, se ku do t'i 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 Për para se të fleje, se këshu rekomendojt, jam bush një pjatën, tërë pullon një tazer i gjumja tje, se vjerë shkejt. E zhjone, e zhjone, e pute e pute. Tho është vjerë jonë, alamet kemi patur. E që thoni... Kështë e vlogun, moj, tani, të tërë juve që në ndoj që sot mos aroni, bëni doqë këna tje, shtypni atë sube, sube, e këshë lapin, ajo me sajok me të kuqët, shtypeni këtuja, shtypeni, na bëni edhe sharë, na bëni sharë, na stashani, po bëni sharë, edhe ne do t'ju, na superloni, qa esha supertoni, neve do t'ja u bëjmë dë gjitha, miru pashim, shive një vlogun e radhës, qao, qao,